falënderimet e kryetarit, por unë besoj që është minimumi i humanizmit që Tirana mund të bënte për Kharkivin dhe me zipres të takomin Ukrainën e lirë. Kemi pasur prej kohë një shqetësim në varrezat e Tufinës, një komunitet sekser është trashëguar prej vitesh që prenotonin varre, varrezat janë publike, nuk janë private, ka një ligj që lejon varrezat private. Kushdo që të bëjë varrez private, të ndjeki procedurat ligjore, të prenotoj toka, të prenotoj varre familjare dhe gjithçka tjetër, po jo në varrezat publike. Kështu që nuk e di nëse të 6 a 7 ata që janë arrestuar janë fajtorë, këtë duhet ta thotë drejtësia dhe duhet bëj punën e tyre. Por ajo shpreha kush i bën varri tjetrin bie vet brenda, në këtë rast nuk është vetëm metaforë, është edhe praktikisht ajo që ndodhi, kështu që duhet i kërkoj policisë dhe prokurorisë të vazhdojnë bashkëpunimin me Bashkinë e Tiranës, që edhe në ato segmente ku ne kemi pasur shqetësime të adresojmë, njëherë të vetpastrojmë radhët tona dhe pastaj të sigurohemi që në të gjithë segmentet e qytetit kemi një transparencë. Kështu që duhet të falenderoj edhe drejtuesit e prokurorisë Tiranës edhe drejtuesit e policisë Tiranës për këtë ndihmë që na dhanë, të një pune që kishim 3 vjet që e ndiqnim për të kuptuar si funksiononte ky rrjet.